Tjetër mrekulli e vllaznisë në futboll për femra, mbrëmjen e së premtë sa jo ka fituar ndaj kampionit të Hungarisë Franz Varosh dhe është kualifikuar për në turnin e dytë të Ligës së Kampionëve të Evropës. Vajzave shkodrane ju është dashur triumfi përmes penaltive për të kaluar këtë kundërshtar sepse koha rregullt dhe 30 minutat e shtesës nuk kanë dhuruar gol për asnjë ekip. Ky është një sukses i madh për kampionin e Shqipërisë që vjen në këtë ndeshje pa dy pelotarë të çme të rëndësishëm, mbrojtës së Terramani dhe Bajraktari. Me ato që kanë luetur në fush, kanë dhe në e tyre duke të një nivel shumë të lartë e duke qënë barabartë me futbolistë në Edhe vllaznia madje ka patur raste sa në këtë ndeshje, por që nuk janë konkretizuar dot, gjithçka është vendosur në fund nga gjuhët e penaltive, ku tre futbollistë shkodranë që kanë gjuhët e treguar të sakta, ndërkohë në krahun tjetër portier i vllaznis, Bojigas ka pritur dy penalti të lojtarëve të Frenc Varoshit, ndërsa një tjetër ka përfunduar jashtë. Në këtë mënyrë më me rezultatin 3-1 kampionja e Shqipërisë është shpallur fitues edhe kualifikuar për në 32 skuadrat më të mira të kontinentit që do vazhdojnë rrugëtimin e tyre në, në këtë kompeticion. Një sukses ky jashtëzakonshëm i këtij ekipi ku merit kanë të gjitha vajzat, stafi teknik me trajnerin Leka në krye dhe padyshim mëritje më të madhe e ka njeriu që ka ndërtuar dhe menaxhon në mënyrë perfekte atë. Presidenti Lazar Matija, ky i fundit për suksesin e arritur ka shpërblyer ekipin me një shumë prej 25000 eurosh. Por nga nga tjetër, edhe presidenti Federate Shqiptare të Futbolit Armando Duka e kanë konsideruar këtë, këtë kualifikim një arritje të zakonshme të vllaznisë, e cila të dielën për çortin për të mësuar emrin e kundërshtarit me të cilin do të, të ndeshin turin e dytë të Ligës së Kampionëve të Evropës.